opozitarizmin e Partisë Demokratike të Kosovës. Se a do ta vlerësoj opozitarizmin ton ose jo, qytetari është herës sot flasim. Dalim zgjedhje, del qytetari, flet fjalën e vet, pastaj flasim prap në për studiet dhe, televizive. Dhe, kur jemi po, zonja Musliu, tek zgjedhjet. Dhe, ande, une nuk e përfundova te kthimi i dhuratës, që lutem. Nëse, thashe dhe njerë, gjatë gjithë kësaj legislature me tekste veçanë gjatë këti viti, Albin Kurti, në çdo formë dhe në çdo mënyrë, është munduar të degradoj kuvendin, rolin e kuvendit Republikës Kosovës dhe të poshtroj deputetet e kuvendit Republikës Kosovës pa dalim e me theks dveçan deputetet e opozitës dhe sot të sjell një dhurat të cilën, një çokolat të cilën e paguan me pare të taksa paguzve të shtetit e mos jetë në gjendje nga ato para të taksa paguzve të ndaj mjetë 100.000 euro ka qenë amandamenti për riparimin e protezave të invalidve të luftës për moshë të papranueshme, sepse kam pa shumë komente ku i nikoni ju që 20 vjetë që si kini bo protezat. Protezat duhet të riparohë, nuk mund është 20 vjetë me bajt një sako, nuk mund është 20 vjetë me bajt një protezë, sepse ajo ka nevoj për renovim. Do thotë, invalidet e luftës e ushtrisë shqimtarë të Kosovës e kanë pas protezat, kanë pas buxhet për proteza deri me ardhjen në pushtet e Albin Kurtit. Ata sot nuk kanë buxhet për renovimin dhe për trirjen e aty në proteza. Që t'jeme qartë për teleshikusit. Dhe kryeministri është duke ndërmarë hapat e tjerë qeveritarë për të shpërndarë buxhet direkt tek populata. Kanë darë së fundmi nga 100 euro nga deputetve të vendosës u cilësua si një loj baba dimiri me këtë shpërndarje bugjetore. A mendoni, Zoja Musliu, që kjo formë do të nxjerr Albin Kurtin si një kryeministër i cili është pranë qytetarëve për t'ja u kthyer para që ata i paguajnë forma ndryshme përmes tij. Tani nderuar, shtrohet pyetja këtu me apo pa dashje, a ka nevojë Kosova për një kryeministër strateg vizionar? A ka Kosova nevoj për një babadimër? Unë mendoj që është e para për çka ka nevoj Kosova. Unë pajtojnë plotësirë që qytetarët e Republikës Kosovës ka nevoj për ato 100 euro. 50 euro, qoftë edhe 1 euro. Jam plotësirë dakord që ata kanë shumë nevoj. Mirë po, mënyra të cilën e ka zgjedh Albin Kurti që t'ju japë ushqim pik-pik qytetarëve të Republikës Kosovës është e papranueshme. Është shantazh ndaj qytetarëve të Republikës Kosovës. Albin Kurti nuk pranon të ngris pagat. Cila është zgjidhja? Sot ku kanë përfunduar ato 100 euro? Po e morëm një shembull, i kanë marrë familjat ose fëmijët i kanë marrë 100 euro në këtë fund muaj. Të gjitha këto 100 euro i kanë përfunduar në markete. Nuk ka zgjidhje afatgjate. Çka mundesh sot ti me bë me 100 euro në muaj? Përveç që ti mbush një shport ushqimore për 3-4 ditë, 5 ditë. Do më thonë, nuk është kjo zgjidhja. Albin Kurti po ju jep qytetarëve të Republikës Kosovës ushqim me as me lugë të qajt, me lugë të vogël të makijatos. Zonja Musliu. Dhe kjo është një vrasje për qytetarët e Republikës Kosovës. Kur e them vrasje, është vrasje shpresës qytetarëve të Republikës Kosovës, të cilët po i kanë besuar Albin Kurtit me 14/2021, i cili i ka mashtruar se ai kur do të vinë në pushtet, do të bëjmë rregulli. Unë nuk e kontestoj në asnjë moment. Asnjë deputet, qoftë i Partisë Demokratike apo i cilës do parti në kuvend, që qytetari i Republikës Kosovës ka nevojë jo vetëm për 100 euro, por ka nevojë për më shumë euro. Ka nevoj për sistem, ka nevoj për konsistencë. Çka do të bëjë ky qytetari që i ka marrë 100 euro tash mas vitit ri? Nuk mundet me ato 100 euro as me pagu rrymën elektrike, nuk mundet me ato 100 euro as me blej dru, me thonë që ka arrit me blej drut me unëzej për shambull 3 mujë dhe. Nuk është zgjidhje. O shpërndan faktë. Jo, kjo është subvencionimin e energjisë për ato familje që janë raste më të rënda sociale. A keni statistika? Kur folni, ju lutem, se këta, domthonë kjo qeveri e ka kuptu jashtëzakonisht mirë një gjë në Kosovë. Se në Kosovë nuk shihet puna, po shihet fjala. Nuk shihet çka punohet, po çka flitet. Nëse keni dëgjuar, kur e tham këto, po du më marrë shembull, ilustrues
ditën kur u votu buxheti në Parlamentin e Republikës së Kosovës. Se cili ministër që ka dalë të prezantoj, ka prezantuar rritjet e buxhetit për